Gajdi, cilat janë informacionet dhe të reja dhe fundit për këtë ngjarje të ndodhur? Përshëndetje, janë rënë datere para pak minutash që policia e Durrësit ka gjetur në zonën e shkëmbit të Kavajës dhe makinën tip ML me të cilën u largua ditën e djeshme Julian Gjoshi pas e ekzekutoi me armë zjarri duke qelluar dy herë Alfred Dedian. Ndërkohë në makinën tip ML e cila është gjetur e braktisur, policia nuk ka mundur që të gjejë armën e krimit dhe po kërkon për gjetur armën e krimit, ndërkohë dyshimet janë që ndar paktën duke qenë se mjeti i braktisur që në zonën e shkëmbit të Kavajës janë që Julian Gjoshi pasi ka kryer vrasjen është larguar në drejtim të zonës së shkëmbit të Kavajës ku ka braktisur makinën dhe pastaj ka humbur gjurmët dhe tashmë policia është në kërkim të tij. Gjithashtu nga burime nga policia kemi mësuar që ngjarja ka ndodhur në shumë pak minuta dhe nga çfarë ka hetuar policia deri në këtë moment duke marrë telefonin e viktimës, autori dhe viktima nuk kanë komunikuar me njëri tjetrin, duke qenë se siç kemi raportuar ato kanë pasur njohje për shkak se viktima ka punuar në resortin Golden të punatit të Julian Gjoshit dhe ka ardhur në lokal dhe pasi ka hyrë kanë debatuar midis tyre dhe ka qenë pikërisht të Julian Gjoshit cili ka qëlluar dyre me armë zjarri Alfred Dedian duke bërë që ai të humbë jetën dhe më pas është larguar sa duket dhe nga mjeti që është gjetur në zonën e shkëmbit të Kavajës apo në zonën e shkëmbit të Kavajës ku më pas nuk ka asnjë gjurmë deri në këto momente të tij. Megjithatë policia po heton për të kuptuar edhe për të bërë të mundur arrestimin e autorit por dhe për të kuptuar motivet e kësaj ngjarje të rënd. Pasi siç e thash, viktima dhe autori kanë njohje midis tyre për shkak se Alfred Dedia para disa vitesh ka punuar në kontekstin Golden, i cili është në pronësi të Altin Hajrit, kunati i Julian Gjoshit. Ndërkohë, Kladi, cila mbetet pista kryesore për këtë ngjarje të rënd, paktën me çfarë informacione ke dhe çfarë flitet në korridoret e policisë së shtetit? Dyshimet e para Arnold janë që kjo ngjarje mund të ketë ndodhur për shkak të një konflikti dhe ndonjë aktiviteti të palishëm që viktima Alfred Dedia mund të ketë pasur së bashku me Julian Gjoshin dhe kunatin e tij. Le të themi kjo është pista kryesore, por ndoshta edhe për shkak të një konflikti tjetër që mund të ketë pasur autori dhe viktima, një konflikt verbal apo çështë diçka tjetër midis tyre që mund të ketë çuar drejt këtij krimi të rënd. Pasi siç po thoja dhe siç kemi konfirmuar nga burimet policore, autori ka shkuar më njëherë në vendin ku ka qenë viktima dhe pasi kanë debatuar e kanë qelluar dhe është larguar, duke nuk kuptuar, duke dhe nga hetimet e policisë që i ka pasur djenim bi levizet e viktimës, në gjithë se si që ka rezultuar dhe nga telefonin ti, nuk kam pasur një komunikim me distyre për të bërt mundur që të gjende lokacioni i viktimës, për ka qenë Julian Gjoshi që ka shkuar në restoranti ku ka ndodhur ngjarja, Alfred Dedia kishte pak minuta që kishte hyrë aty dhe ai ka shkuar dhe ka qelluar në ngjarje. Këto faktet janë detajet e para, në që se policia po eton për të kuptuar dhe më shumë nëse mund kemi ndonjë arsye tjetër për këtë ngjarje, po dyshimet e para janë që për shkak të ndonjë aktiviteti të palishëm ku mund të jetë përfshirë